këj me vedi apo pa vedi ka nashkalu fakte të rritës dhe zhvillimit të historisë të Kosovës edhe shtetit të Kosovës, shtetit matrinë e Evropë dhe nëse Zoti Rama bëhet se nuk e din kush janë kontribusit në lindjen ndërtimin e shtetit të Kosovës, unë po ja rikujtoj, nuk them që ai duhet ta don, po dojnë qytetarët dhe din kontributin që një ndër ata, ose kryesori mund thuhet, ka qenë presidenti Rugova.